Përshëndetje, jemi në London Gjuhë Shqipe, klasa e dytë. Tema është fjalia më e vogël. Çfarë do shohim? Rikujtojmë një herë çfarë kemi mësuar ne për fjalinë. Çfarë është fjalia? Hajde rikujtojmë njohurit që kemi marrë. Fjalia është bashkim fjalësh që lidhen nga kuptimi. Fjalia fillon gjithmonë me shkronjë të madhe. Është rregulli që ju asnjëherë nuk duhet ta harroni. Po, në fund të fjalisë përdoren shenjat e pikësimit, pikë, pikë pyetje, pikë çuditëse. Kjo varet nga lloji i fjalisë që kemi. Në fund të fjalisë dëftore përdoret pika, në fund të fjalisë pyetëse përdorim shenjën e pikësimit, pikë pyetje, dhe në fund të fjalisë habitore, me të cilën habitemi, përdorim shenjën e pikësimit, pikë çuditëse. Tjetër, çfarë dimne në lidhje me fjalinë? Fjalia është komunikim, po, ne flasim, unë po flas tani, çfarë po bëj? Po komunikoj më së bashku. Po si po shprehem? Ja, me fjali, po përdor fjali. Herë ju pyes, herë përgjigjem, herë tregoj. Pra, në komunikimin tim janë pikërisht, po përdoren pikërisht fjalitë. Ashtu është fjalia komunikim. Tjetër, fjalia tregon një veprim, fjalia tregon një përshkrim, vend, kohë, lajm, apo edhe një mendim. I shohim me radhë. Fjalia tregon një veprim. E shohim një fjali të tillë? Ju një tjetër mund të mendoni. Është shumë e thjeshtë. Albani vrapon, pra tregon se çfarë po bën Albani. Çfarë fjali është kjo? Fjali dëftore, tregon. Në fund, vendosim pikë. Tjetër, fjalia tregon një përshkrim. Pa ta shohim. Molla është e lëmuar, e ëmbël, e kuqe. Mund të shtojmë dhe cilësi të tjera. Pra, çfarë po shprehim? Si po shprehemi këtu? Po shprehim një përshkrim të frutit mollë, cilësitë e tij. Ja pra, në këtë fjali kemi shprehur një përshkrim. Fjalia tregon vend. Ja një fjali, shkoj në mal. Tregon vendin ku unë shkoj, në mal. Një tjetër fjali, e cila na tregon kohë. Vrapoj shpejt. Tregon kohën, si e krye ju këtë veprim, vrapin, shpejt. Fjala shpejt na tregon kohë. Tjetër, tregon një mendim. Pa ta shohim, shkruan bukur. Mendimi im është se ti shkruan bukur. Pra shpreha një mendimin tim, ja fjalia. Jep një lajm shumë i bukur nga të gjithë fëmijët. Pa e shohim e lexojmë, kemi ekskursion. Të gjithë gëzojni kur dëgjoni këtë lajm, po është një fjali që tregon një lajm. I shohim pak të gjitha fjalit, cila është ajo shenjë dalluese e tyre. Të gjitha fillojnë me shkronjë të madhe. Asnjëherë mos e harroni fëmijë. Ju jeni akoma duke i fiksuar ose duke i mësuar këto rregulla. Mos harroni, fjalia fillon me shkronjë të madhe. Të gjitha këto fjali tregonin, pra ato fjali që tregojnë si i quajmë ne ndryshe, fjali dëftore, dhe në fund të tyre, cila shenjë pikësimi është përdorur shenja e pikësimit, pika, ja, tek të gjitha fjalit. Tjetër, çfarë ju bie në sy te këto fjali? A vini re ndonjë gjë? Ju keni lexuar, ju lexoni tekste në shkollë, keni shkruar dhe fjali, keni formuar dhe vetë fjali, edhe në mësimet e kaluara ne kemi folur për lloje të ndryshme të fjalive. Po këtu, a ju bie në sy ndonjë gjë? Si janë këto fjali? A janë fjali të vogla? Po, janë fjali të vogla. Në përgjithësi këto përbohen vetëm nga 2 fjalë. Vetëm kjo fjalia e cila na jep një përshkrim, kemi shtuar dhe disa cilësi të tjera, po të gjitha janë cilësi, janë mbiemra. Të gjitha fjalit e tjera përbohen nga 2 fjalë. E pra këto fjali
kaq të shkurtra, ndryshe quhen fjalit e vogla, janë fjalit më të vogla. Do jap një shembull. Albani vrapon. Mund ta zvogëlojmë akoma? Do shkruajmë Albani. Jo, Albani është thjesht një emër, po ne nuk po tregojmë gjë. Ne nuk po pyesim gjë ose nuk po shprehim asnjë gjë. Pra thjesht Albani nuk është fjali. Albani vrapon, kjo po, është fjali, sepse na tregon dhe veprimin që bën Albani. Në këtë rast, nga cilat fjalë përbëhet fjalia? Përbëhet nga një fjalë që quhet folje. Dhe folja është ajo fjalë fëmijë që tregon veprimin, të cilën këtë veprim e kryen ky emri këtu Albani. Pra, çfarë veprim kryen Albani? Vrapon. Kush vrapon? Albani. Fëmijë, ju do vazhdoni të mësoni në vazhdimësi se fjalia ka dy gjymtyr kryesore. Po e them pak. Në mësimet më vonë do t'i mësoni më zgjeruar. Do flasim më shumë për gjymtyrët e fjalisë. Por më që jemi këtu, le t'i marrim ndonjëri fillestare. Atëherë, vrapon është ajo fjalë që tregon veprim dhe ndryshe e quajmë folje. Kurse Albani është ajo fjalë që na tregon një emër, emrin e një fëmije, Albani të një njeriu. Por të një njeriu i cili kryen këtë veprim. Në këtë rast, këto të dyja quhen, si gjymtyrët të fjalisë quhen, krye fjala dhe kallëzuesi. Krye fjala është ajo gjymtyr ose ajo fjalë e cila tregon se kush e kryen veprimin. Pra, kush e kreu veprimin? Albani. Në rastin e fjalisë tonë, Albani është kryefjala. Veprimi që kreu Albani kush ishte? Vrapon. Vrapon është kallëzuesi i cili shprehet me folje. Mjafton vetëm kaq. Pra, kjo fjalia jon e para këtu, kaq e vogël, në përbërje të saj na paska një emër dhe një folje. Emri është kryefjala, folja është kallëzuesi. Më por, më shumë nuk mundemi ta shkurtojmë se pastaj do dalë fjali pa kuptim. Do shohim shembuj të tjerë të fjalive të vogla. Disa foto. Hajde të formojmë fjali së bashku për secilën prej tyre, por kujdes, fjalit duhet të jenë të vogla, fjalit të shkurtra. Fillojmë me të parën. Ela. Kjo voglushe e ka emrin Ela. Ela gatuan. Pra, shkruajtëm emrin e vogëlushes dhe veprimin që ajo po bën. Çfarë po bën Ela? Po gatuan. Atëre Ela gatuan. Ja një fjali e shkurt. Tjetër, fëmijët, a janë dy fëmijë? Një vajzë dhe një djalë, janë dy. Çfarë po bëjnë këta? Fëmijët lexojnë, ja pra veprimi që po bëjnë fëmijët, edhe një tjetër fjali e vogël. Vazhdojmë me foton tjetër. Ina, kjo voglushja këtu e ka emrin Nina. Po çfarë po bën ajo? Po qep. Përpara ka makinën qepse. Pra, veprimi që po bën Ina është po qep. Atëre, Ina qep. Ja një tjetër fjali. Por edhe kjo është fjali e vogël. Fotoja tjetër, kemi pamjen e nënës. Çfarë po bën nëna? Si ju duket? Ka një kovë, po lan teshat. Atëre, nëna lan. Ja pra, emri është nëna dhe veprimi që po bën nëna, lan. Një tjetër fjali e vogël. Çfarë bëmë ne në këtë rast? Në këtë rast, ne treguam se çfarë po bëjnë personazhet e fotove tona. Pra, Ina, Ela, ndjes Ela gatuan, fëmijët lexojnë, Ina qep dhe nëna lan. Ne nuk u zgjeruam shumë, treguam thjesht veprimin që ato bënë. Pra,
duke treguar thjesht veprimin dhe emrin e personit, njeriut që kreu këtë veprim, ne u shprehëm me një fjali të vogël. Këto janë fjalit e vogla, pa dhënë sqarime. Nëse ne do japim sqarime të tjera, do t'i shtojmë fjalët të tjera fjalis, atëre ajo nuk do jetë në e vogël. Ajo do jetë fjali e zgjeruar, fjali edhe më e madhe. Gjithmonë, fjalët që ne mund t'ju shtojmë këtyre fjalive të vogla, janë fjalët të cilat japin më shumë informacion për veprimin dhe për personin ose atë që kryen veprimin, se mund të jetë dhe një kafsh, për shembull, qeni vrapon. Edhe kjo është një fjali e vogël. Nëse do shtonim fjalë të tjera, ne do jepnim më shumë informacion rreth këtyre të dyave. Pra, rreth veprimit dhe atij kush e kryen veprimin, i cili kryen veprimin. Në mësimet më vonë, ne do shohim se si mund të heqim dhe të shtojmë fjalë brenda një fjalie. Sot jemi vetëm tek fjalia e vogël. Mirë. Në këtë rast, formuam fjali të vogla ku secila prej tyre, e përsëritim dhe njëherë, sa fjalë kishte secila prej këtyre fjalive? 2, vetëm 2 fjalë, kishte emrin dhe veprimin. Vazhdojmë. Fjalët gatuan, fjalët me ngjyrë rozë, gatuan, lexojnë, qep, lan, janë fjalë që tregojnë, si thash, tregojnë veprimin. Veprimin që kryejnë, kush e kryen? Ja t'i shohim. Fjalët ela, fëmijët, ina dhe nëna janë fjalë që tregojnë kush e kryen veprimin. E rikujtojmë dhe njëherë atë që thash pak më vonë, fjala që tregon veprim quhet folje, kurse fjala që tregon se kush e kryen veprimin është emër. Pra, këtë emërtim ka në këto fjalë, atje në vendin ku ato gjenden në fjali. Po si gjymtyrë fjalie, këto 2 fjalë janë gjymtyrët kryesore të fjalisë, sepse njëra tregon veprimin dhe tjetra tregon kush e kryen veprimin. Janë 2 gjymtyrët kryesore. Si gjymtyrët çfarë emërtimi ju japim këtyre? Kryefjalë, kallëzues. Kryefjalë është emri, kallëzuesi është folja, veprimi. Kryefjala është ai që kryen veprimin. Mirë, e rikujtuam dhe njëherë atë që tham pak më parë. Shohim një ushtrim. Lexojmë kërkesën. Lidh fjalën me veprimin. Në njërën krah kemi 3 fjalë. Dielli, tullumbacja, fëmijët. Në krahun tjetër kemi 3 veprime. Fjalët që tregojnë veprim, si i quajmë? Folje, pra kemi 3 folje. Luajnë, fluturon, shkëlqen. Atere, fjalën dielli, emrin dielli, me kë folje do ta lidhim, me kë veprim? Çfarë bën dielli? Me njëherë ju shkon në mendje. Dielli shkëlqen. Ju kam vendosur dhe të njëjtën ngjyrë për ta bërë më të thjeshtë zgjidhjen e këtij ushtrimi. Dielli shkëlqen. Po. Tullumbacja, na kanë ngelur 2 fjalë. Luajnë, nuk shkon. Atëre kush fjalë, cili veprimi shkon tullumbaces, emri tullumbace? Fluturon. Dhe të gjithë e dimë që tullumbacja fluturon. Ja pra u bë lidhja. E fundit ngelet fëmijët. Çfarë bëjnë fëmijët? Çfarë veprim? Luajnë. Ja pra bëmë bashkimin e emrit me foljen, emrit me veprimin sipas secilit emër. Fjalitë nxitëse. Fëmijë, do t'ju tregoj edhe disa fjalitë të tjera të vogla, po ndryshe nga fjalitë e para që ne pam, këto në përbërjen e tyre nuk kanë 2 fjalë. Kanë më pak, kanë 1 fjalë. I shohim, edhe këto quhen fjali të vogla.
Shikojmë pamjen e këtij voglushi, si ju duket, po mendohet. Hajti lexojmë fjalët. Vrapo. Por kjo është një fjali, merret si fjali e vogël dhe futet tek fjalitë nxitëse. Vrapo, ju thotë ndonjëherë nëna, ose mësuesi në kulturë mësuesja, vrapo shpejt. Ja një fjali e vogël. Tjetër, pusho. Kur flisni pa leje, ju ka qelluar që t'ju thonë edhe në shtëpi ose në vend tjetër, pusho, dëgjo të tjerët, ja pra një fjali pusho. Shko. Tjetër, këndo. Qetësi, edhe kjo është një fjali e shkurtër. Kujdes, edhe kjo është po ashtu një fjali e shkurtër. Ja pra, pas kemi dhe të tjera fjali të vogla, të cilat në përbërjen e tyre nuk kanë dy fjalë, po kanë vetëm një. Dhe këto fjali, që ne sapo paraqitëm, quhen fjali nxitëse. Në fund të fjalive nxitëse vendoset shenja e pikësimit, pikë çuditëse. Ja pra, një fjali tjetër tek e cila përdorim shenjën e pikësimit, pikë çuditëse, por të gjitha fillojnë me shkronjë të madhe. Atëre, unë këtu ju tregova dhe disa lloje fjalish të tjera të vogla. Po vim në fund të mësimit, po kalojmë te rubrika detyrë shtëpie. Çfarë do t'ju rekomandoja të bëni detyrë shtëpie? Të shkruani 5 fjali të vogla, por jo fjali nxitëse me nga një fjalë. Jo, fjalit që ju do të shkruani do t'jenë fjali të cilat të kenë emër dhe folje, pra të përbëhen nga 2 fjalë. Mirë, po e mbyllim mësimin, ju falenderoj që ju kisha pjesë, miru pafshim.